Mas ju bo aksidenti, vjen policia, mas pari policia u konte viktima të spitali, tani kanë ardhur bashkë me viktimën në shpejtje. Edhe nuk më kanë marrë një intervistë, mirë po e kam po veç që kanë marrë sa është dëmtum kerri, edhe tani është nis landa. Policia e Kosovës në 7 stacione policore ka krijuar tashmë dhoma të intervistimit të personave të mitur. Të pranishëm janë qendra për punë sociale, është mbrojtësi i viktimave, avukati ose prindi ose përfaqësuesi ligjor i fëmijut. Gjithsesi do të thotë edhe nëse fëmiu vret që ka ndonjë tëmet ose diçka, ftohet edhe psikologu ose me qenë prezent. Bordi drejtuesi i Odës Avukatës së Kosovës ka themeluar komitetin për mbrojtjen e fëmijëve, në kuadër të cilit janë ndërtuar mekanizma përcjellës, nga të cilët mekanizma avukatët do të jenë situatë që përmes këtij bordi të ndërtojnë programe, projekte të përshtatshme, të i trajnojnë avukatët në fushat e mbrojtjes së drejtave për të mitur, dhe në kuadër të kësaj edhe të kenë mundësi që në trajnën edhe të parashofin edhe angazhime shtesë edhe bashkëpunim me institucionet cilat janë të ndërlidhura në rastet e ngjashme kur procedohet një çështje pranë gjykatave kompetente lidhur me shkeljet eventuale të ligjeve. Një shkeqor dhe me të bëhen fëmija, domethënë një aksident, po me shkumin, domethënë në rast në ngjarjes, nuk ishte shumë e madhe ajo. Edhe ato e kishin transportu me njerë në spital, edhe unë shkoj në spital, e shoh që s'ishte kon shumë. Tani kemi prit ftesën e këtyne gjykatës, domethënë kjo që është kjo masa e diversitetit. Dënimet dhe masat alternative japin një varg mundësish. Në radhë para indikimi me thonë psikologjik, domethënë te i mituri, se një i mitur që ndron në familjen e tij që është në zgjidhja më e mirë që për një fëmijë. Tjetra, domethënë, ban që ai të mos etiketohet dhe stigmatizohet në shoqëri, të vëdësohet për atë që ka bërë, domethënë ka mundësinë thjesht të pendohet për cilën që ka bërë, dhe të njëjtën kohë mund edhe damin që ka bërë me një mënyrë mundet me kompenzu, qoftë duke punuar në një institucion me orë punë pa pagesë, që është punë më shumë me karakterit edukativ se sa e përfitimit ekonomik. Ne kemi bërë disa reforma, ne them që e para ka qenë reforma legislative, kemi kodin për të mitur që është miratuar në vitin 2010. Në anën tjetër kemi ndërtuar edhe infrastrukturë tjetër, në veçantë në gjykata dhe prokurori, që nga viti 2011 kemi departamentet e veçanta për të mitur, që do të thotë prokuror dhe gjyqtar të specializuar merren vetëm me delikte që bën të miturit. Sipas kodit drejtësisë për të mitur janë të paraparë 8 masa diversitetit. Megjithatë nga përvoja jon, praktika jon, kemi parë se ka nevojë për ta shtuar këtë numër, domethënë në shtete të tjera ekzistojnë edhe masa të tjera. Po njëra ndër këto masa është edhe kërkim falje. Kërkim falja ka ndodhur në takimin e parë në gjykatë. Normal e kom pranu fajin se o kom faji jam pendu për atë vepër. Është pranu për viktimës, është pranu nga gjykata. Edhe si mas në dëshkuse, o marrë kjo me shku në autoshkollë me majtë ligjërata, të cilat i ka majtë me rregull.
ne bëjmë një ankesë sociale për këtë mitër. E në ankesë sociale kuptojnë mitën krejt përgjësi, me cilën unë para se me realizuat mas dërzetë, unë e kam kryer një ankesë sociale e një të mitrin dhe familjen e të mitrit. Raporti me zyrtarët shumë i mirë është konë, po edhe fëmia e ka kuptu do të që pendesën është pendu, është dorë të më thonë mi kry këtos, fajtor. Kosovo has the youngest population in Europe. So when we say that youth is the future, this is particularly true for Kosovo. And that's why we pay particular attention to the juvenile justice. We started in 2007, and we have plans to continue until up to 2016, which means 10 years commitment of European Union for strengthening the juvenile justice in Kosovo. And we believe that by the end of our project, by 2016, we'll be able to say that we have established a system that protects and provides appropriate services to children and youth that come into this system. Jointly, UNICEF and the European Union are working to strengthen the systems of justice reform in Kosovo in the broader context of the rule of law and human rights agenda for Kosovo. As Kosovo takes its first steps towards joining the European Union, it is very important that we do not forget the needs of children in conflict with the law when we undertake the broader process of reforming the justice system. Shumë që prej bobës, ka desh me mdo për që asaj është njës. Unë ka përcit gjithë ka, unë shkresha e kësha krejt tjetër ka së më gjejke boba. Shkresha resha me ta, ka 10-15, kemi ikë në Prishtinë, në fletë në tera, qështu. Më serke boba në telefon, ja bëjsha së futu më ardhë. Dhe sa ju më kësi vetë, s'm ka rre, s'm ka thonë kur gjohë, më ka bu rre në shpetun dhe më zbo më probleme, të morë me të mirë, po më në qatë mirë e ku më shkel. Ta më s'mlejke me do, me ka një mujt ditë për shpi, si delsha i gjesh opet, që ta shokë, delsha me ta. Mus më doke që a tim po më afron nga të vetit, vishë po më ndodhë me më largu. Ta në më prej natit e shtoja njësë që me bu probleme, dhere kur shkova më ngorë ke posh, që vishë babën e kom shok. Me këtë të mitur, më pas fatin unë që zyrtarë që të merrem me ta, qysh nga takimi parë që kemi hartuar anketë sociale, e deri me tani që është ende në mbikëqyrje të shërbimit sprovus, që ka pas një zëvendësim të masës edukative institucionale, për pas mosh adoleshenti që e ka bërë vetën, ky ka pas një shoqëri jo të mirë, dhe personaliteti këtij të mitit nuk ka qenë i formuar me kohë. Do më thonë, ky mitu nuk e ka pas unin e vetë, por shokët e tina kanë udhëheq me personalitetin e tina. Dhe si pasojë këtë disa ka rënë ndesh me ligjin. Mbas një viti, kom fillu u pet që një vit kom fillu me bo prap njëjtat probleme,
Dësha mu do për qëse shoqënijës, po nuk më isha. Puna me këta fëmijë asnjëherë nuk është e mjaftueshme. Dhe institucionet të cilat punojnë me këta fëmijë asnjëherë nuk do të thotë që janë plotësisht ato që mund ta kryejnë këtë punë. Në fakt ajo që ne kemi mësuar dhe po mësojmë vazhdimisht është se vetëm puna në partneritet mundet me dhënë një rezultat më të mirë në mbrojtjen e kësaj kategorie. Askush nuk është i vetëm mjaftueshëm në këtë kuptim. Edhe pse ekzistojnë qendra sociale si organizimi i kryesarisë, edhe pse është shërbimi sprovues e tjera. Kemi qendrën, domethënë, edukuese, korrektuese në Lipjan. Kjo nuk do të thotë që ne kemi të gjithë mekanizmat të cilët do të kishin mujt me dhënë kontribut më të madh në mbrojtjen e kësaj kategorie. Në radhë parë ne nuk kemi qendra të qëndrimit ditor me punën me këtë kategori. Nuk kemi qendra arsimore edukative për këtë kategori. Dhe ne përfatkeq nuk kemi një rrjet të gjerë të organizatave jo qeveritare që kishin me punu me këtë kategori. Në kuadër të punës tonë, bashkëpunim me partnerët e tjerë, kryesisht bashkëpunim me UNICEF-in dhe me mbështetjen financiare të Komisionit Evropian, neve kemi zhvilluar disa modele të cilat fokusohen kryesisht në menaxhimin e rasteve, por jo vetëm për fëmijët të cilët dhe të miturit që janë në konflikt me ligjin, por gjithashtu dhe me fëmijë të tjerë të cilët kanë nevojë për mbrojtje. We have invested significantly in the area of legislative reform, strengthening the normative principles for child protection and juvenile justice, and we have also invested significantly in the area of institutional and human capacity building. Ne jam shumë shpe, orë doja, më kam marrë. Më ka qenë stacion, më kam po tipin policia. Kërë në i atë më spori, më kam vetë, a i ki boja, kom bo jo, së kom bo. Ja ka njës të mre. Deri sa e kom pranu veprën të na, me kanë thirë avokatin, shërbimi servus, më kanë marrë deklaratën edhe më kanë shumë. Sfida e veçantë ka qenë gjithherë kapaciteti i institucioneve relevante që në praktik të zbatoj legjislacionin adekuat që rregullon fushën e drejtësisë për të mitur dhe fushën e mbrojtjes së fëmijëve në përgjithësi. Në këtë kontekst, korniza ligjore e Kosovës është e mirë në aspektin teorik dhe në aspektin e adoptimit dhe inkorporimit të standardeve ndërkombëtare, të standardeve të parapara me konvente për të drejtat e fëmijëve. Mirë po, sfid nga njerë serioze mbetet zbatimi në praktik i dispozitave të këtij legjislacioni. Paraburgimi si mas e fundit gjithnjë ka ekzistuar në ligjet tona. Dhe për këto kemi dispozita edhe ndërkombëtare, sidomos në konventën për të drejtat e fëmijut dhe në instrumente tjera, siç janë rregullat e Riyadit për shembull, të cilët janë shumë specifike dhe edhe ne si Kosovë jemi të obliguar të implementojmë këto principe. Shërbimi sprovues është departament në kuadër të Ministrisë Drejtësisë. Merrem kryesisht me ekzekutimin e dënimeve dhe masave alternative. Qëllimi është mbikëqyrja, risocializimi, riedukimi dhe rehabilitimi i personave që binë kundërshtim me ligj. Shërbimi sprovues kërkon më fort në shpellën se kom ditë hiç kush kjo. Tu bisedu me to, ma ka bënë për me të mbrojty. Ma ka bo që apo të mundon që i bon këtë sen dhe a ki nevoj për punë, në shkollë, në ka vete e të shku. Unë si zyrtar sprovues kam pas 4 herë që kam hartuar anketë sociale për këtë të mitur. Nga gjykata komunale ju ka shqiptuar një masë edukative, mbikëqyrje shtuar nga ana e prindit, mirë po, për fat keq nuk ka jep rezultate.
në shoqërinë sjellës shumë mirë, po më kam me bo edhe njerë me bo në i gabim, kemi ta shqiptu mosën, në të që s'ma ka pesë s'kom kujtu që ka bërë, a vëdojmë për të mitot, a kom thënë jo me shfarë të për mashtrojnë. Ky ka vëpru me të vjetën, prap ka rënë ndesh me ligjin, dhe herën e dytë, për shkak një vepër pak më të rënë, ju ka shqiptu masa institucionale, ndërgimin e entin edukativ korrektus në Lipjan. Ka shu aty me buni të porta, sa mësë mërzit, ka kaljan, sa kime po dhe vetë, kime ndryshu për shumë sende. Por një gardian e më ka mërë të porta, tu i hi, e kom po që kam këqyrë edhe më shejt porta, më prisë se ditë si ndollë. Sjelljet e gardianëve janë konë mira, edhe të burgosve, po ma vonë mërzia, stresi, duke si po të provokojnë a diçka, mo ata kanë qefa, u dhe me bo një farë muhabeti për më shku dita. E kështu, atje është mirë, kënë shkollë njeri, ushqimi i mirë shumë. Nuk hek për kërgjohish, hek puna familjes, o din mërzia. Jam pëndu kur në konë dhëmë pranimit, kena pat me ndaj 7 dit. E që ty s'keshme asja me bu, të na bishin mend të fjallë boba që mi ka thonë. E qështu deri sa kom kuptu vetën, o din ku jam. E për që ti momentit kom vendosë krejt mi arrua, dhe vish me vazhdu për para, mos më këtëja se jetës. Trajtimi të monitërve në shërbim korrektus bëhen në Qendrën Korrektuse Lipjan, i cili është i vetmi institucion. Ajo që është të përmendet si risi është se të miturit në përmundje të reformave të drejtësisë për të mitur, tani arsimimin e tyre fillore ndjekin në shkollat publike në komunën e Lipjanit dhe të gjitha dokumentacionet që marrin për kryerjen e arsimimit fillor të obligueshëm ata i marrin si qytetarë të lirë, jo nuk potencohet që ata kanë qenë në masë edukuese korrektuese. Filozofia ime do të jetë trajtimi të miturve që kanë rënë kundërshtim me ligjin të kenë më shumë trajtim edukativ më pak korrektues. Qeveria e Republikës Kosovës, kryeministri ka marrë vendim për të kriju këshillin për mbrojtje dhe drejtësi për fëmijë. Dhe ky mekanizëm, kjo strukturë ka futur në funksion një punë shumë të rëndësishëm të institucioneve, që ka të bëjë për të lehtësuar dhe për të monitoruar politikat që kanë bëjnë për të drejtat e fëmijëve. We are using the outcomes of the recently concluded mapping of child protection systems in Kosovo to emphasize a much broader approach to addressing the issue of children in conflict with the law. Jam shumë interesuar të ndërtojmë një qendër edukative, do të thoya, ku të jetë tipit hapur, ku të rinjët do të kenë trajtim në atë qendër më shumë edukative se sa korrektuese. Pra qëllimi im është që ata të cilët kanë rënë konflikt me ligjin të kthehen në jetë, spari trajtimi i tyre të jetë si të mitur, trajtimi i tyre të jetë si edukativ dhe trajtimi i tyre pastaj të mos jetë i stigmatizuar të jetën, nga sa ata janë të ri. Ka ndodhur që të bëjnë gabime, por shoqëria do të ndihe mirë nëse ata do të kthehen shoqëri si qytetarë barabartë. Dhe jo një gabim fillestar, një moshën e re tyre, pastaj ti përcjell të jetën. Ktu ka nevojë që në atë parë të kyçet pak më tepër mendoj unë, edhe arsimi, sepse arsimi e ka një rol tepër të rëndësishëm në punën preventive. Punëtorët e arsimit janë ata të cilët partë mund të shohin indikacionet e fëmijët
që eventualisht janë potencial për të bërë vepra të ndryshme fillimisht asociale, e ma vonë edhe kundërvajtje dhe vepra penale. Po që se në fillim ka referime, ka sinalizime për këta fëmijë, dhe po që se këta fëmijë referohen me kohë, atër mësit janë shumë mëdha që këta mos bëjnë vepra tjera, dhe më thonë më të rana edhe vepra penale, por të punohet në ta në risocializimin dhe riedukimin e tyre. Juvenile justice for us is one of the key pillars of the rule of law here in Kosovo. That's why we'll continue to focus on the things that still need improvement. I think in the future, for the next 3 years, we'll be focusing on prevention, especially working with schools, and we'll be focusing on municipalities as well because of their special role. But there's one project that we are especially proud of. Since there is no special facility for children and youth who come into the system, we will help to build a special facility for these children. Po ka raste kur shqiptohet punë interes të përgjithshëm për të mitur. I mitur ka një lagësi për 10 kilometrave dhe nuk ka mundësi financiare për më ushtu. Kurse ne si shërbim sprovus nuk kem fund që t'ju paguajmë barem çato stem, s'paku një herë më shkuve për marë, këna mungon shumë, sepse edhe na po bim pikë të hallit, çka me po me të mitur. Jemi duke e hartu një rregullore të brendshme, e cila do të krijojë mundësinë shpenzimin e mjeteve caktuar brenda buxhetit të Ministrisë së Shërbimit Sprovues, pikërisht për që ka me pas për qëllim risocializimin dhe reintegrimin e të miturve. Kam kry kursin e informatikës, më konë vema dhe të kursit për rrim, po të në pa të ndjerua dhe s'ku mujtë me vazhdo. Ta është kismet për shtatorit në shkollë du me njësë me shku petë në që drejtin për rrim. Gëzën faktisht definitivisht krymitri ma nuk do të del në rrugë, por do të kthehet jetës normale. Ase shoshnjë se kom dhejt në taj nga rrgu për të me krejt, pas për du mi poj, kom rrgu krejt, kom zirë për jetës tem. Për nesër të kësmetja fillojmë punu, njetë mendoj me arrit shumë të shka.